Të nderuar shikues, do të jemi së bashku në orët në vijim, live në News 24, në nisje të këtij edicioni informativ do të flasim për lëvizjen socialiste për integrim, e cila po voton sot për të rifreskuar strukturat e saj në prag të zgjedhjeve të 25 prillit, siç deklarojnë zyrtarët kësaj force politike. Sot anëtarët e LSI-s janë ftuar të votojnë delegatët e konventës kombëtare dhe kryetaren e partisë. Si po shkon procesi i votimit, do të rilidhem me kolegun Osman Stafa, i cili po e ndjek nga afër. Atë Osman, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Atëherë, unë jam zhvendosur në një tjetër qendër votimi ku anëtarët e LSI-s po votojnë për kryetarin dhe për delegatët. Në fakt, ndodhem në njësi nr. 7 në kryeqytet dhe siç e tha, e kam thënë më herët, siç e tha edhe juve ditën e sotme, anëtarët e LSI-s në Shqipëri por edhe jashtë nëpërmjet aplikacionit që ata mund të votojnë online do të kenë dy fletë votimi, njëra e cila është për kryetaren e LSI, në fakt i vetmi kandidat dhe që pret të rikonfirmohet është zonja Monika Kryemadhi, e cila pret të marrë një mandat të dytë, ndërkohë fleta tjetër e votimit është e specifikuar për çdo njësi dhe ka antarët, pra kandidatët për delegatët, të cilët pritet të përfaqësojnë LSI në konventën kombëtare. Në fakt unë ndodhem këtu me ish deputetën dhe ish ministren zonjën Klajda Gjosha. Tërë, sa rëndësi dhe çfarë rëndësie ka ky proces për lëvizjen socialiste për integrim? Ky është procesi më i rëndësishëm i ristrukturimit, por edhe i rizgjedhjes të gjithë strukturave të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ka rëndësi sepse këtu do të zgjidhet ekipi fitues që do t'a çojë pra LSI-n drejt fitores 25 prillit. Është një proces i jashtëzakonshëm që ka një energji pozitive, që ka shumë rini, që ka shumë gra dhe vajza, me një pjesëmarrje shumë të mirë dhe shumë të kënaqshme. Mos harojmë që jemi vetëm në orët e para të mëngjesit dhe e gjithë antarësia e LSI-s tashmë është drejtuar jo vetëm drejt qendrave të votimit, por nga ana tjetër edhe ajo që tha ju, që është në fakt edhe risia që ne sjellim këtë radhë, është votimi online, ku e gjithë antarësia jonë, ata që janë që kanë marrë kartat e reja, në këto momente mund të votojnë online nëpërmjet aplikacionit bashkohu.lsi.lo. Të gjithë kanë kodin e tyre nga ku mund të futen dhe më pas të votojnë si për kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim ashtu edhe për të zgjedhur delegatët. Është rrisi sepse ne i mundsojmë këtë votim edhe atyre që nuk jetojnë në Shqipëri, por që janë anëtar të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe besoj që kjo ka një domethënie shumë të madhe ti mundsosh atyre që në fakt nuk mund vinë atë unë atyre për të votuar dhe për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre. Në fakt, ky aplikacion online që ju keni, përveç pjesës që i mundëson atyre që nuk jetojnë në Shqipëri të votojnë, ndihmon edhe ata të cilët ndodhen në Shqipëri që të mos dynden në përqendrat e votimit, duke qenë se jemi në një kohë pandemie. Por kam parë edhe nga ana tjetër, të paktën në qendrat e votimit ku kam shkuar, që ka persona të cilët ju bëjnë thirrje qytetarëve që të ruajnë distancën apo të vendosin maskat, pra e keni një rëndësim vete, ke dhënë një rëndësim vete këtij procesi pra pjesës pandemisë? Patjetër që kjo ka shumë rëndësi, sidomos në këto momente dhe në të gjitha qendrat ku votohet ka persona që merren me organizimin, që mundohen të ruajnë distancën midis qytetarëve, midis të gjithë anëtarëve që drejtohen në kutinë e votimit, të mbajnë maskën. Të gjitha këto janë pjesë e procesit dhe është për ne është shumë e rëndësishme gjithçka dhe çdo detaj në ditën e sotme. Ajo që unë dua të vlerësoj dhe që është jo vetëm risi, po në Lëvizjen Socialiste për Integrim ka një është shtyllë kryesore, është fakti që mes delegatëve ne zgjedhim gjithmonë gra dhe vajza në kuotën 50%. Kjo është diçka që sado që janë munduar partitë e tjera, Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë pararoj dhe e ka futur këtë si pjesë të sistemit të saj dhe të votimit të saj apo të përzgjedhjes që nga viti 2012. Dhe besoj që kjo ka një domethënie të madhe dhe në mënyrën se si ne bëjmë politikë, në mënyrën se si ne i qasemi qytetarëve, se si politika jo në fakt është shumë herë më pranë familjes se çdo parti e tjetër në këtë vend. Ndaj dhe vota jon është gjithmonë dhe vjen në mas nga gratë dhe vajzat dhe nga rinia. Dhe kjo për ne është e jashtëzakonshme. Na bën të ndihemi mirë, por na jep edhe forcë për të vazhduar dhe për të luftuar për to të gjithë bashkë dhe jam e bindur që 25 prilli do të shënojë një fitore të padiskutueshme, të patjetërsueshme, do të jetë një ditë shumë e madhe. Të gjithë do të drejtohen kutive të votimit edhe në 25 prill, ashtu siç po i votohen sot anëtarët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, qendrave të votimit, por edhe votimit online. Për të gjithë ata dhe përsëris edhe një herë që nuk kanë mundësi të votojnë
online dhe që nuk kanë mundësi të drejtohen edhe qendrave të votimit, ne kemi përgatitur të gjithë të rinë tam me një tablet në dorë, mund të shkojnë aty ku ata ndodhen, në banesat e tyre apo kudo, në mënyrë që ti ndihmojnë ata dhe ti japin një mundësi për të thënë dhe ata fjalën e tyre, votën e tyre për përfaqësuesit e LSI-s. Shumë faleminderit. Ju falenderoj edhe unë. Atëherë, Ola, vetëm për ta specifikuar diçka sa i përket për zgjedhjes së delegatëve, ashtu siç e tha dhe zonja Gjosha, 50%, pra 50-50 është pjesa e respektimit kuotave gjinore, ndërkohë sa i përket zgjedhjes tjetër, 70% anëtarëve, pra delegatët do të janë nga LSI, ndërkohë që 30% do i takojë LRI-s, pra të rinjve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ka patur, është vënë re ndonjë dyndje qytetarësh deri në këto momente gjatë procesit të votimit në inspektimet që ke bërë në terren në disa qendra votimi, si është dukur situata deri tani? Atëherë, Ola, unë kam nisur raportimin në mëngjesin e ditës së sotme, pra pas orës 9, në selinë qendrore të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ku votohet dhe aty, dhe kam parë një dyndje themi të qytetarëve, po ashtu e ka, të njëjtën gjë kemi parë edhe nga pamjet e drejtë për drejta që kemi transmetuar edhe nga kombinati aty ku ndodhet njësia 6, dhe në fakt kam parë shumë qytetarë të cilët tentojnë dhe respektojnë edhe distancimin fizik, pra që mbetet një nga pjesët më të rëndësishme në kohën ku jetojmë, pra në pandeminë COVID-19, por Lëvizja Socialiste për Integrim është kujdesur që me anë të rinjve të saj të vendosur në çdo qendër votimi të bëjë thirrje her pas herësh me qytetarëve që të distancojnë, të respektojnë distancimin, le të themi fizik, por edhe të mbajnë maskat apo dhe të përdorin dezinfektantët që ndodhen edhe në qendrat e votimit. Është qartë. Mirë, faleminderit Osman, do të mbetemi në kontakt.